Sopa lui fieqë o pizza me më dojlë në video si njëri. Esselamu alaikum dhe përshëndetje për gjithë ju që klikuar video dhe dore me po video në teme. Ora të shikoni të në fund, ju pëlqej dhe në qofë se pëlqej më sarojt të lindë një komend, dhe një like apo të bëni subscribe sepse e dini se janë shumë të rëndësishme për mu. Sot du t'ju tregoj për të dy pakot. Në fakt është një aplikacion që është besoj kudo në Europë, pak të për në Gjermani po, dhe quhet Trendyo, ka gjitha aksesorët që mund të shikoni edhe tu me ikona, pra ka veshje, ka aksesor, ka make-upe, ka gjëra për shtëpi, për telefone, pra për gjithçka. Unë normalisht jam interesuar më shumë për rrobat dhe është një pështim për vajzat me mbulesë që jetojnë në Europë sepse ka disa marka apo disa firma turke që janë të përfshira pa të ndjolli dhe kanë shumë shumë të mirë. Dhe përveç kësaj, normalisht ka dhe super zbritje për gjithatë që regjistrojnë të rinj në aplikacion. Unë do ju lë linkun poshtë, kryq që shkoni dhe përfitoni 40% zbritje për gjithatë që regjistrohen për herë të parë. Përveç zbritjeve që mund të ketë në web ose në kasë, ju përfitoni një zbritje ekstra. Për momentin kam harru edhe çmimet që i kam ble, por do ju alë me foto. Kam bler një fustan në gjyrë mente, apo jeshile në mente, dhe ju them të drejten nga materiali që po shoh, u duka një dashuri. Ky është fustani i parë, kenka shumë e bukur. 100% pamuk. Pra, dallohet në fakt sa 100% pamuk. Tani vjen me këtë jakën e rrumbullakt. Mrapa e ka të hapun këto, pa në një që mund të vishit rehat, për atë përshonë që janë si punë e ajmë, mundën mi vu edhe një nga ato kopte që janë kësho tak, që janë si punë e ajmë, mundë të vini susta, edhe tak, e mbyllu këtu, ka këtë krahun e gjanë, me këtë palën këtu, vjen me një kops, dhe me pala edhe tek dora, pra krahu është shumë i gjanë, që është super një përverë, kërë i rahat, edhe kohë edhe krahu të tërë vjenë po ashtu një njëtën mënyrë. Ka këtë detajnë e bukur këtë dhe tek pjesa e krahut, pra është një palë shumë e male, dhe që e bënë akoma më të bukur edhe fustanin, dhe në belë ka palë gjithashtu, dhe pastaj ka edhe një rrip që mund ta lidhni për para, mund ta lidhni mrapa, si të doni ju. Unë bëra një fjongë thjesht këtu, ca për të krijuar një ide. Dhe është i gjatë, o dhe duka i boshëm. Kenka super i lezeqë, mu pa më pëlqenë. Dhe mos edhe në gjyre dhe materiali dhe më thanë, ti do e japë nga 10-11. Së të sinqerisht, kenka shumë i një. Që më pas jalë të këpaku e tjetër, sepse unë kam harru dhe që kam ble. A, po. Duket se kjo firma kenka super materiale, sinqerisht. Të hapim këtë të pari. Normalisht jam një njëri që vdes për ngjyra dhe normalisht po vjen pranë vera, që do kemi fustana me ngjyra, fustana pranë veror, fustana që ka një jetë, kështu që fustana tjetër është kë këtu. Opala, të shofim. Edhe kë paska astar nga brënda. Astarin e paska në formë fustanit, pra, nga brënda. Pamuk, edhe poliester e përzime bashkë, pra është gjysë për gjysë, nuk është komplet pambuk. Por, në gjyre kërën ka shumë e bukur, që fjerë që mëhet ka mua, 42-shin. Okej, shala më banë, mas më baft e këthejmë, shumë
Shumë e kaloj puna, pas ka dy gjepa. Pas ka gjep këtu një nën. Ka këtë detajin e bukur si tre këndësh këtu për para. Këtë jakën. Jakën e prokurorit, quhet përqesh, nuk e di si quhet në shqip. Këtë jakën përmbullake dhe këto pullat e bukura. Dhe kë ka një krah pak të gjerë që vjen këtu në fund me këtë elastikon që e bën akoma më të bukur. Dhe është e gjatë, edhe ngjyra është perfekte. Mund të them që më ka ndalë është përshmërije që kam pas, për të fost në gjithë them drejten. E shili, komentin ka kërësin, më përqenje që kënë shumë ngjyra dhe materiali i ti. Tani këtë duke që është pak më poliester. Këtë e kam marrë masën 84 dhe ky fustan një është i Elci Waikiki. Që kanë qef për me pas t-shirt e Waikikit, trend jolli, tashma i bjen për ju edhe mund t'i përsisni nga trend jolli. Një gjo që pa më pëlqendri këtë fustani, është se këtë pjesën mrapa e pas kanë me një cop ekstra që mos me u dalu asi gjapra. Kjo është e hapën praktikisht për me pas të lirë pjesën për me fut kokën, edhe ka këtë e copën këto nga mrenë, ekstra, që ty mos me të pengu, mos me të regu pjesën e mishit mrenë. Ta shof pak që fa kam porosit. Ua, sa i bukur. Sinqerisht, pas kam harru që kam porosit, më njerës. Atëherë, kë ka këtë lilëcën këtu tek dora, që e bën akoma dhe madë bukur. Edhe ti bëse do i vej një nga to susat për me kenë në marë ahat. Dhe pasaj do e la, shumë do e vej susat në shakë shumë, që ta la të duket kjo këtu. Edhe kjo e ka krahën e gjanë, se normalisht ka rulla dhe pa më pëlqen. Pjesën për para e ka këshu. Dhe shikurin sa cute është. Pastaj vjen me këtë lastikun këtu tek beli, me këto flutret apo me këto palat e vogla që këtu tek beli dhe vjen me tre pala nga në pjesën e poshtme. Dhe këtu më pëlqen jashtëzakonisht shumë, ka një model jashtëzakonisht shumë të bukur dhe ngjyrat normalisht janë tamam për stilin, kështu që sinqerisht është shumë i bukur edhe ky. Tani, unë do i vesh dhe do i u tregoj edhe juve. La edhe qmimet këtu se sa kanë bën, normalisht unë i ka marrë me super zbëjtje dhe përfitoni edhe ju prej zbëjtjeve pse. Dhe këtu do shikoni dikun edhe qmimet sa kanë bën, i ka marrë dikun 80 euro tre fustana që bën dikun te 100 euro. Që është një super deal. Gjë është e sigurt që futani 100 do e mbaj sepse më pëlqej jashtëzakonisht super shumë. Dhe për dy tjert nuk e di, janë shumë të bukur, njërën bindë të pak i shkurtër që mund pengon, dhe sa tjetëri nuk më bindë i materiali 100%, por jeshili është i sikur që të tjetë në garderobën time, sepse ishte super yll dhe ja vlente. Kru që shkoni dhe jetë të përthitin, sepse ishte fix për verë. Të i vjenë fundi edhe kësaj video, oroj që ketë pëlqy,
të shfrytëzoni mundësinë dhe të bëni ndonjë porsi nga Trendyolli, të pufsoni nga ofertat super super të mira. Nëse ju blini nga Trendyolli, lutem tregoni dhe mua që keni bler dhe që jeni ndarë të kënaqur nga gjërat që keni marr apo nga zgjidhjet që keni marr. Dhe këtu i vjen fundi kësaj video për sot. Uroj ju ketë pëlqyer deri në fund dhe shihni video tjetër. Mos harroni të bëni like, subscribe dhe ndonjë koment. Kjo që deri atëherë, mirë pafshim dhe ju pus fort.